nga transmitim të drejt për drejt, për shëndetje zonja dhe zotrin, do të flasim për një debat që ka muaj në fakt që ka nisur, por që tani me sa duket është kanalizuar në Komisionin e Ligjeve, ku majoranca qeverisës të ndryshon ligjin dhe bën të pamundur tashmë që të hetohet krimi i ndodhur gjatë periudhës së luftës. Për të diskutuar për këtë, por edhe për zhvillime të tjera, flasim për periudhën 1944-1990, kjo është vetëm një periudhë ku ka dritën jeshile për të hulumtuar dhe për të studiuar krimin dhe pasojat e komunizmit. Jam në studio me Çelo Hoxhën, në drejtori Institutit të Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit. Mirë se vini, Hoxha. Vazhdon debati, u bën muaj tashmë, dhe është vërtetuar tashmë që nuk keni bërë asgjë të paligjshme deri më sot, përsa kohë ndryshohet tani ligji, dhe ju pengojnë tani ligjërisht të hetoni krimin e ndodhur gjatë periudhës së luftës. Atëherë vendosin që të ndryshojnë ligjin, që të mos na lejojnë të merrem me studimin e periudhës së luftës. Edhe djetë në Komisionin e Ligjeve u paraqit një projekt ligj me dy amendemente për ligjin. Njëri ishte për sipas deputetëve, për përcaktimin ose autorëve të amendamentit, përcaktimin e periudhës që do të jetë fusha e studimit të institutit, do të thonë që është periudha e regjimit komunist, nga 29 nëndori 1924 deri në 8 dhjetor 1990, edhe e hoqëm një frazë që thoshte si dhe periudhën para kësaj date, pra para datës 29 nëndori 1924, gjatë të cilës komunistët u përgatitën për ardhjën në pushtet pamrirat e tyre të ardhjës në pushtet. Dhe argumentat e tyre ishin sepse instituti ishte i krijuar për studimin e krimeve të regjimit komunist, për të institucionet strukturave të regjimit komunist, edhe nuk ka pse të merret me luftën. Lufta si pas tyre është një veprimtari patriotike, nacional shërimtare. Po, ekzistonte Partia Komuniste e Celulat, që në kohën e luftës apo jo? Ekzistonte kjo ashtu, por ata duan të ruajnë atë lloj narrative për luftën që është krijuar gjatë periudhës së regjimit komunist. Një institut tjetër për studimin e krimeve gjatë luftës? Yeah. Apo zbëhet fjalë? Jo, yeah, zbëhet fjalë. Është ka prekshme lufta? Yeah, shiko, ata na akuzojnë ne si institut, sepse, por nuk e, nuk kufizojnë ose nuk ndalojnë institucionet e tjera të merren. Për shembull, Instituti i Historisë mund të merret, në qoftë se do akademia apo dhe kush merret me studime historike, këto mund merret, ose njerëzit privatisht mund të merren. Pra vetëm instituti juaj, vetëm instituti jonë, pengohet. Po pse kjo, kur gjithë të tjerët mund ta bëj dhe një qytetar po, pra, po, dhe instituti i përkatës po, pengohet me ligj. Të tjerët nuk i kufizojnë sepse ata janë marë, por nuk kanë prekur ato qështi që ka prekur instituti i dhe pika nevralgjike e tyre është krimet që kanë bërë komunistët, ose formacionet partizane, organet e strukturat e partisë komuniste, me këto është marë vetëm institucion. Dhe kjo është një pikë që ata, një pikë shumë e ndjeshme që i prekë. Për ta saktësuar krime që janë bërë kundër shqiptarëve. Kundër shqiptarëve. Shko, jo, ka dhe kundër italianëve, ka dhe kundër gjermanëve. Ato krimet e luftës janë universale. Ka ligje për
për mënyrën e zhvillimit luftës, ka ligje për krimet e luftës, por edhe bazuar në ligjin e krimet e luftës që krijuan vetë komunistët në 45 me të cilët dënuan kundërshtarët e tyre. Dhe ka krime, për shembull, kapja e robërve dhe ekzekutimi i tyre. Ekzekutimi i robërve është krim lufte. Dhe ka një rast që është shumë i evidentuar që brigada e para partizane ka vrarë 130 robër italian. Pra, robin në momentin që kapet, ai është zonë një status ka status tjetër. Dhe thelbi i tij është që ati sigurohet jeta. Dhe këta i kanë ekzekutuar për arsye krejt vulgare u kanë marrë rrobat. Në tetor 23-shit, pra krimet që ata kanë bërë janë kundër shqiptarëve dhe kundër kujt tjetër. Këto informacione janë gjenden të dokumentuara? Po janë vetë dokumentet e tyre, raporte, letra që dërgojnë, janë do të po shumicën e dokumentave që u kanë votuar në libër janë dokumenta të formacioneve partizane, të strukturave të Partisë Komuniste. Vetëm 2-3 dokumenta kam unë që janë të institucioneve shtetërore që ishin atë periud, bashkive, policia, ku diun, janë prefekturave, janë një dy dokumente që i kanë bërë për të ballafaquar këndvështrimin për ngjarje të caktuara për cilën flasin dhe partizanët që konsiderojnë krim për shkakun një ngjarje dhe si konsiderojnë institucionet dhe pak a shumë kanë të njëjtin qendrim për një ngjarje të caktuar që shumica dërmuese janë dokumenta të partizanëve. Dokumentat janë në arkivat shtetërore të Shqipërisë, janë dokumenta të hapura për të gjithë. Ato janë të hapura për 30 vjetësh, por problemi është sepse unë u mora me analizën ligjore të këtyre dokumentave, të veprimtarisë që përshkruajnë këto dokumenta. Ky është problemi. Teknikat të sigurimit ishin në ndryshimet në ligj, ka deklaruar drejtori i Institutit Agron Tufan. Gjykimin tuaj si do të jetë tek tonë? Shiko. Çështja e luftës është një amendament që kënaq sentimentet e nostalgjike të komunizmit. Dhe unë shikoj një loj paralele me asaj që ndodhin në 25 me atë që ndodhë sot me instituton. Në 25 kërë edhe komunistët në pushtet i goditën të gjithë njerëzit e shkolluar. Sidomos ata që kishin shkolluar jashtë. Sepse ata donin sepse këta njerëz ishin mbartës të mendimit antikomunist. Dhe këta ishin njerëzit që do të bënin rezistencë dhe njerëzit që përhapin influencë. Edhe çfarë për këta i goditën të gjithë, me burë, me pushkatime, me internime, me mënyra të ndryshme, i kufizuan për ashtu. Dhe tani ndodh e njëjta gjë në një fazë më të butë. Pra, disa njerëz, pavarësisht sa mund të jetë grupi i njerëzve, që janë nostalgjikë të regjimit komunist, sulmojnë një institut studimor të specializuar për çështjet e historisë së periudhës komuniste dhe të luftës, ashtu, dhe kuvendi i Shqipërisë mban anën e atyre, pra nuk mban anën e një instituti studimor. Ne kemi studime shkencore, dhe ato nuk mund të hidhen poshtë, sepse disa lexues nuk i pëlqejnë. Ato mund të konfrontohen me studime të njëjtit nivel. Shkencor. Po, shkencor. Dhe të tilla nuk ka. Libri im për shembull ka 5 vjet që ka dalë. Dhe nuk ka një studim. Ka shkrime kundër ti që bëhen tek gazeta veteranëve, tek gazetat e majta që shkruajnë nostalgjikët. Po ato nuk janë studime shkencore. Njëri shkruan sepse ka patur babain partizan, tjetri shkruan se ka qenë vetë partizan. Dikush tjetër ka patur dajën, ka patur vjerrin. Ka shumë të njerëz të kësaj natyre që edhe më kanë kontaktuar mua, që më kanë shprehur shqetësimin dhe unë kam thyer përgjigje zyrtare nga instituti për këtë çështje. Ajo ka shpjeguar dhe pastaj thjesht s'kanë bënë një sepse e kanë marrë përgjigjen të argumentuar.
dhe tani këta një ndërsa profesionist historian që të merren e të shkruajnë një artikull studimor kritik për librin tim nuk e kanë bërë deri tani. Dhe ky ajo që shikoj unë është thjesht është që qendri politik e majta do vota nostalgjike dhe diktaturës pavarësisht pretendimit se është distancuar njën tjetër i ka bazë elektorale. Po pse tjetë vetëm çështje vota shoxha për sa kohë kanë dëshmuar që votat dindi marrin edhe ndryshe. Këtu bëhet fjalë për baballar të njerëzve që sot janë të veshur me pushtet, që janë në krye të institucioneve të rëndësishme kushtetuese. Shiko, dakord, shiko, ka një gjë. Po kjo çështje votave që thua ti sepse ti do ta kanalizosh tek problemet e ditës të procesit politik ja temë kanë ndanë. Sot që çështja votës ka dy anë, ka anën publike që ata bëjnë fushat a thua e kanë seriozisht se i për mbledhin në mënyrë të sinqertë votat dhe pastaj bëjnë dhe ato manovrat e nëndeshme, kështu që kjo u shërben për anën publike dhe gjërave. Pra, veteranët. Po pra, veteranët dhe kushin janë rrethyre, pra lufta që na bëjnë ne publikisht i afronë ata tek Partia Socialiste. A ka institute studimore homologe në vende të tjera ish komuniste? Po, dhe a pengohen ato për të hetuar krimin gjatë ka, mjetës? Ka në të gjitha vendet ish komuniste ka institute të kësaj natyre. Dhe të gjitha këto institute merren me studimin e periudës së luftës. Për shembull, Instituti Polak merret me studimin e luftës që nga shtatori 1939 kur pushtua Polonia për herë të parë nga Gjermania. Edhe vazhdon. Një, ata polakën në fakt edhe sirenës në tjerë kanë shumë probleme sepse ata kanë pushtimin gjerman, kanë pushtimin sovjetik, i kanë të gërshetuara. Ato dhe ka disa krime gjatë luftës që kanë bërë sovjetika, që kanë vrarë dikute 20.000 oficer, polic, polak, njerëz. Pra nuk pengojnë ata për të tuar, institutin nuk pengojnë. Shiko, ata janë shoqëri me hapur, është një shoqëri me një lloj që qëndrese qytetare më të madhe. Ka dhe një problem tjetër, në përgjithësi, jo në mënyrë absolute, krimet aty janë kryer nga forcat të jashtme, nga sovjetikët, nga gjermanët dhe nga bashkëpunëtorë vendas. Ashtu. Ndërsa në Shqipëri në shumicë janë kryer nga partizanët dhe ata kanë njerëz të tyre. Partia shtetit. Po pra, nga Partia Komuniste dhe partizanët e njëta gjë që me pjesë e partisë që ato nuk kanë një vindarje. Ashtu. Dhe njerëzit kanë pasardhës të tyre. Në shumicën e njerëzve që na kanë sulmuar ne, ose që më kanë shkruar mua, janë njerëz të lidhur drejt për drejt, bijtë e tyre për shumë. E këmën dhe është kjo, po kjo është një qasje fisnore, pra është një gjykim fisnore që është e gjaku. Pra, mirë që nuk u dënua kur krimi komunist në Shqipëri, po tani më pengohet edhe të studiohet krimi dhe pasoja dhe komunizmi, deri këtu kemi arritur. Po sigurisht kemi arritur deri atje, nuk është, unë shikoj me një lloj përpjekje të dëshpëruar të politikës. Mua nuk më duket një gjë serioze kjo, sepse ata edhe vetë dinë. Komunizmi ishte në kulmin e vetë, e kontrolloi gjithçka në Shqipëri, por nuk e bllokoi përjetësisht dot. Pra zgjati 50 vjet. Supozojmë pushteti këtyre sa do zgjati. Sa 50 nuk vete. Kështu që njerëzit duhet të kuptojnë që pushteti është ciklik, pavarësisht sa zgjat 5, 6, 10 vjet. Po pra po, dokumentet nuk janë të përjetshme. Jo, dokumentet se shpresore. Shiko. Kështu që mund të bjerë zjarri lart qoftë edhe atje ku i merrni ju dokumentet, siç kemi parë të bjerë zjarr në prokurori, në bashkinë e Durrësit, në bibliotekë gjithandaj. Në bibliotekë gjithandaj. Shiko, ajo mund të ndodhë. Ashtu un nuk e di. Uroj të mos ndodhë, po ajo mund të ndodhë edhe në një situatë kur jemi që lejohet të studiosh luftën.
E kuptoj. Nuk e di se ashtu po që nuk do t'i ndalojnë. Përveç kësaj, ne mund të punojmë në private, si për shembull u kem të merrem me periudhën e luftës, punoj edhe se të ndalon kush të botoj në mënyrë private, nuk është një gjë. Po jo në emër të institutit. Jo në emër të institutit, po ato të vërtetat që unë dua të dalin, do dalin. Dalin në farë mënyrën në publik. Unë ju pyeta pak më parë, Hoxha, për institutet studimore të vendeve të tjera, sepse desha të di nga e kanë huazuar këtë stopimin që i bëjnë. Jo, më kjo, a ishtë krim, original. Jo, nuk ka nevojë të shpikë ndonjë gjë, ajo është thjesht burimi i mendjeve nostalgjike, nuk është është thjesht fare. Nuk është përvojë e marrë në asnjë vend tjetër. Po nuk ka përvojë të kthehen aty në vendet e tjera, nuk e di Rusin, por Rusia është tjetër gjë që ashtu nuk llogaritet tek vendet demokratike. Ankimime për shembull në rrugë institucionale mund të bëjë instituti? Po shiko, mund të për problemi ta qosh në Venecia për shembull, megjithëse për çdo gjë shkojmë kërkojmë opinion Venecia. Unë nuk e di, nuk e di ku mund të ketë hapësirë të ankimohet. Unë nuk jam jurist, e kjo do parë në lidhje me kushtetutën, sepse një ligj duhet parë në raport me kushtetutën. Por ne jemi një institucion që ata për shkak të kufizojnë institucionin tonë. Do të thotë, kuvendi e ka të drejtë të nxjerrë një ligj dhe përcakton veprimtarinë e institutit. Dhe ka që ka para ai ka si shumë. Kuvendi Hoxha nesër e ka tagrin që të pengoj dhe juve personalisht të ti studionit në komunist. Sot pengon institutin, nesër pengon individin. Po, është tjetër se këtu futemi të drejtat themelore të njerëzit. Këtu është tjetër dhe këtu preket kushtetuta. Në rast në institucioni nuk e di, sepse kjo gjykata kushtetuse të thotë shu, në qofë se ti do të studiosh luftën, po më i studioj privatisht, i këmi një institucion tjetër, që merët me historie, me kësi gjira, shekëmën, dhe këtu është institucion, por nuk e di, nuk jam kompetent në pranën kushtetuse të ligjit, se vetëm do parë kushtetë shkëria. Dhe se keni jurist në institucion? Keni jurist, por nuk e di. Për të parë, nëse ka hapësira, për të ankimuar në rrugë ligjore, të jemi sinqerë, nuk e kam parë nga kryet të në vështrim. Pra do të pranoni në një farë mënyre? Përshë, ne, shtiko, ne jemi isti. Do të mjaftojmë me studimin nga 24 në 90. Ne nuk jemi entitet politik. Ne jemi institucion. Dhe ne zbatojmë ligji në formën që është. Nuk mund të dalim në jashtë etikës institucionale. Me qërë se ka hapsirë për këtë ankimim ligjor, pa dyshim që të ta bëjmë, por nuk e di qatë të jabë një përgjigje. Tani, Hoxha, ka zëra që Komisioni Ligjore do të nisë edhe procedura për shkarkim të agron tufës dhe tuajën, apo janë burime endet të konfirmuar? Shikom, të projekt ligji ka patur dy anë më rejman, amendamente? Po, amendamenti i dytë ishte që detyrohi institutit, të gjithë punojnës të institutit, të pajisëshin me certifikat sigurie. Certifikat e siguris, e jepet nga drejtoria e siguris e informacionit të klasifikuar, dhe më thënë, në qëfë se ke certifikat në këtë drejtë, shikosh do loj informacioni sekret që egziston në Shqipëri. Dhe këtu luhe një hile, një hile që ata e vendosnin institutin, që është institucioni pavarur, në një varësin nga drejtoria sigurimit të informacionit të klasifikuar, sepse ne detyroheshim të aplikonim tek dosjetoja për certifikat sigurie, dhe ata me mënyrat e tyre thoshin që nuk je personi besuar. Dhe nuk, dhe asë njëherë pastaj nuk t'i abin arsio, sepse bëjnë sikur kanë sekretet të mëdhaja, edhe do godisin personat të saktuar që një... Praktimi komunist klasifikohet informacioni i rezervuar në Shqipëri? Jo, nuk klasifikohet, shumica e informacionit
periudhës së regjimit komunist është e deklasifikuar, është e hapur për të gjithë. Atëherë pse kjo certifikatë? Atë do ta bënim tek jo ata, ne do ta aplikonim edhe mua për shembull, zoti Tufa apo ndonjë tjetri që ashtu, nuk ja jemi certifikat. Në momentin që ti s'e merr certifikatën automatikisht nuk duhet të jesh më drejtori dhe nën drejtori. Klasifikohesh si person i pabesueshëm për të punuar atje dhe je i detyruar të largohesh andaj. Edhe pastaj harreja e qëllimi për të ndryshuar drejtimin e saj. U tërhoqën o gjë nga kjo, nga kjo në zamen? Dje komisioni e rëzoj këta amendament ashtu. Pati një kontribut shumë të vyrë dhe opozita e re. Opozita e re, po. Zoti Murizi. Tani, opozita, deputetet e opozitës, ashtu reaguan për të dyja amendamente. Ishin kundër, votuan kundër, po në rastin e amendamentit 2, pati edhe nga majoranca një mbështetje, sepse u qëndruan më tepër argumentave që u hodhen, sepse nuk mund t'i kërkohet një institucioni studimo, një gjë që nuk e kanë institucionet e specializuar të informacionit të klasifikuar, për shumë, nuk e ka shishi detyrim që çdo punonjës përshirë dhe shofere, roje, magazinere, ku diun, të ketë certifikat sigurie. Nuk e kanë, ku diun, ku shmerët me këto ministri e në përndër, ku diun. Ministrin e jashtën pa certifikat? Po, ke deputet sa të duash, në. Dikutet 30% e deputetëve kanë certifikat sigurie. Nuk e kanë të detyrueshme zotrinjë në parlamentar? Nuk e kanë të detyrueshme. Ashtu po një pjesë masë dhe se marrin do të në basë nuk pilotësojnë kushtet, kushtet nuk e di, po nuk e kanë të detyrueshme. Dhe pse duhet nga bëhet ne? Institutë e historisë, për shumë të merë në studinë historive, e historisë nuk e kanë gjithë tjilë. Akademia Shkencave nuk e kanë gjithë tjilë. Pse duhet nga i bëjnë? Po nuk i fusin hundot ato, Hoxha, aty ku partia qeveria nuk do. Dekor, po do mësojnë dhe me këtë tjava shavash ashoja. Ju, nuk ju mjafton 24 deri në 90 në qelo për studimin e krimit dhe pasurjave të krimit komunit? Shiko, ne mund të rojnë dhe në 100 vjet, mund të jemi dhe në 100 vjet në ato detyra dhe ne nuk e mbarojnë të studimin e saj periude. Është një periude shumë e gjatë, ne jemi shumë pak njerës, ashtu po problemi ne synuam, se nuk u morëm të gjithë me luftë, më vetëm unë jam marrë me luftë. Nuk u morën të gjithë instituti me... Unë kam bërë një libër për lukta. Tani, ne studiojmë veprimtarin e Partisë Komuniste, që është organi kryesor përgjegjës për krimet gjatë regjimit komunist. Dhe, për të studiuar atëm, ne do t'i shkojmë kësaj në origjin. Që kur nisë, që kur të menua. Që kur fillim që të kuptosh që ka ndodhur më mbrapa. Ne nuk mund të themi që në 25 komunistët filluan të bëjë krimet. Pse i bëjnë këta? U çmendën? Këta që bën një luftë kaq të pastër, si çka pësuan, pësuan në këtë ditë psikike, atë çka parë. Atë ne do studentë të shkuar. Dhe shkuara në rezulton që ata i kanë filluar krimet e tyre që në fillime. Shiko, Partia Komuniste, që kur filloi me organizimin e qetave, kishte një problem themelor. Nuk kishte asnjë lloj infrastrukture për të mbajtur këto qeta. Dhe çfarë bëri? Dhe çfarë bëri? U krijuan qetat dhe ushqimin e siguronin me grabitje. Ky është krim. Në filmat e atëhershëm e kemi parë ndryshe, ishte populli që shkonte i dërgonte ushqimin. Ka, shiko, ka disa forma. Ka raste që janë ndihmuar, ka raste që janë grabitur, ka raste pastaj që e bën i dhani formë ligjore këta dhe sekuestronin, përdorin termin sekuestrim ata, pronën e armikëve të popullit. Shpikën armikun e popullit, konceptin e armikut të popullit, më shumë për dy gjëra, për të luftuar politikisht, për të ekzekutuar, për të ashtu dhe e dyta është për të sekuestruar pronën, për të siguruar bazë ekonomike, ose vilin edhe taksat e popullsisë. Të dhjetën, për shembull, që ka qenë një takë që përdorin në atë periud, e merë një këta, nuk e merë të pushtetit ekzistus. Pra, për të gjitha këto, grabitja,
kjo vjelja e taksës, janë krime. Janë krime nuk dhe, cilë ishte status i ty për të vjelë taksën e popullsisë? Dhe i referohen gjithmonë ligjit të diktaturës. Po, ligjit... Të 1925. Edhe, jo, i referohen edhe ligjit të 25-ës, po i referohen edhe regulorëve që kanë patur këta gjatë luftës, se kanë patur disa regulorët. Ati kanë marrë, kanë hoazuar nga Jugoslavët. Edhe atyre u referohen. Sepse ato kanë një loj korekcije në raport me veprimtari që është bërë. Veprimtaria është bërë komplet e shturu. duke shkelur dhe vetë rregullore, sepse në rregullore thuhet që armik i popullit ose kriminal lufte është ai që djeg shtëpi. Qartë, krimi djegja shtëpive ishte krim lufte. Këta dënonin, për shembull, kundërshtarët që kishin djegur shtëpi dhe nuk dënonin partizanët që kishin djegur shtëpi. Ose ka dokumenta që thotë deri tani ato janë thosë ndihmë shtëpi pa leje. E shumë gjëra të kësaj natyre, pa ka krime sa të duash. Ashtu dhe ne këtë donim të bënim, të shikonim të shkuar në partisë komuniste për të kuptuar atë që ndodhë më vonë. Sepse, pse i di, këta kanë djegu shtëpinë 26, pse i di një shtëpinë 26, s'kish pushtos këtu. Pse dhe përën të ushtëria me armë në gjitha ndeja. Pra, kanë ndodhë, po ndodhë pas 25-ës, e një të gjithë që kishë ndodhë gjatë luftës, vetëm se tani nuk ishin më pushtos i këtu në Shqipëri. Po gjam, do t'ju pengoj juve personalisht? Jo, personalisht nuk pengoj, sepse... Unë punoj privatisht, punoj në shtëpi, i botoj në privatisht. Pra ka t'i gjeni nën drejtori institutit, nuk ju pa mundëson që privatisht të studioni dhe botoni libra? Jo, unë jam historian, të kë kur janë institut, unë kam një program, një plan vjetor të institutit, që i përcaktoj që me qëfar do mere. Edhe atje do mere me gjera që... Brenda kufirit ligjor, kohor që na ka vendosur, nuk e kaloj vijën unë, që na ka vendosur parlamenti. Çfarë ngjyre ka vija që s'kaloni ju qelon? Ngjyre kuqe. E kuqe. Ashtu. Edhe, pra, e kam të përcaktuar veprimtarinë unë atje, e deklaroj që fillim të vitit, ndërsa, në kohën time të lirë, jashtë... E ka përcen vijën e kuqe. Po, mund të merrem me atë gjë. Kështu që nuk është... Po me librin që keni botuar para 5 vitesh, çfarë ndodh? Po xha, dim që e keni ri. Është ribotuar, është në qarkullim, s'ka asgjë. Nuk asgjë. Nuk është fallet armik i popullit. Ja, nuk atje deri atje nuk arrin ta. Ashtu po të 25 do ta kishin ndaluar dhe do ta kishin ndjekur në përsheshet e Shqipërisë. Interesant më duk momenti kur shtrënguan duart Braho dhe Tufa. Jo, e shpjegoj Tufa, më zgjati dorën, tha, dhe nuk mund, citata nuk mund. A ishtë një detaj mediatik, si është për të nga cëmuar, po nuk është në njëse, Spartak, Zoti Brava dhe Zoti Tufa kanë patur një debat publik për 3 vjetës, për 3 muajsh. Edhe, ka qenë një debat, si thuash, edhe jashtë etikës në disa raste, por gjithmonë i shkelur nga Zoti Bravo. Me gjitha ta, e dje i thiri Zotit, kur mbaroj komisioni, i thiri Zotit Tufa, e tani, a i që farë do... I kërkojnë tjesë në mëzë, dhe të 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 Ja, edhe faleminderit që më pengon të hetoj krimi komunist gjatë luftës, mund të thuash Braos. Ja, nuk, shiko, tjetit të zgjatë dorën, nuk është etike, ti kthesh krahët etike të i kësh. Plus që nuk është dhe mesazh i mirë, në këta sekse, ne kemi debatet të senetë, për nuk do të qëjmë deri në fazën e armiku, sa të kthejmë krahët, se në qëpëse ke këthyre krahët, qëpëse ke njësaj si ku e ke qëlluar me shpull. Pra është një... Zoti Tufa ka qenë brenda... Shpulla duhe kishin dhënë këtu hoxha, që në 90-ën dhe 91-ën, ka shpulla dhe qa mungesa shtrëngime duar, dhe sot do të kishit dritën jeshile pa vijat kuqe për të arrituar krimin komunist. Dekor, pa jo që Zoti Tufa ishte imponuar nga etika njërezore në
në atë rast nuk ishte se ju u shmangët atë gjë. Jo, nuk u shmangat. Të them të drejtë, unë bëdes, po ta kisha takuar thjesht do shkëmbej edhe unë batutën atë se çfarë do të bëja. E ndjen me batutën që do kishte shkëmbyer, cila do ishte batuta që do kishte shkëmbyer gjë. Vallai nuk e di, po diçka për luftën, por unë u largova se më thirrri dikush. Nga deputetët edhe thjesht rastësi. Tani aktualitetin politik si e shikon? Krizën politike institucionale në Shqipëri. Sa di, e vështirë është. Presidenti ka kthyer një 3-4 ligje mbrapsht majorancës. Po, presidenti ka. Opozita deri në 31 gusht është në terren. Nuk e di, problemi këtu është se a do në Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka bërë akoma të ditur rezultatin. Por rezultati së komisioni i zgjedhjeve gjithmonë është vonuar me rezultatet e njënë të gjithmonë ka qenë problematike. Po problemi themelor këtu është të dy palë kryesore, të opozita dhe të majoranca. A do të bisedojnë këto, se si do vejmë në zgjedhjeve të tjera, do vejmë vetëm njëra palë. Opozita nuk mund të vejmë në zgjedhje, nuk mund të bëjë zgjedhje në tetor, se të gjitha institucionet i ka qeveria në kontrol. Tani ka dhe bashkitë. Do bërë si që bërë në 30 qeshor kur bashkit që kontrolon të opozita e mbyllën institucionet se që e kishin varësi një ashtu. Pra, problemi është duhet marveshje. Në qëpë se zbet marveshje është në problemi masë duke disë si do kërej. Dhe kur shtrëngon duhet tufa me Braun, pëse jo Rama me Bashkën, thoni ju? Pa jam më të këtë shtrëngimi duhet të tufës me Braun nuk ka asnjë lloj pasoje ose ndikimin në faret e mëdhaja të Shqipërisë, ndërsa takimi bashkë në Ramën është tjetër gjë. Dhe nuk e di, ai duhet është ato palë duhet të bisedojnë, përndryshe nuk ka se se të bëhet, nuk e di. Duhet të bisedojnë tani. Po duhet të bisedojnë dhe a mund të kemi në zgjedhje me Ramën, Hoxha? Ja, për në qëfë se bëtë transitore, qeveria duhet jetë një figurë, ka figura sa të duash një personalitet. Një partij socialiste. Një partij socialiste, mund jetë një figurë teknike, mund jetë dhe politikanës në ashtu po të distancuet, dhe të kemë disa ministrisit të rëndësishme opozita. Dhe një nga këto është për shumë ministria e branshme, që të luftoj krimit, të distancuet krimit, mos vendosi policinë në bashkimin. Do mjafton të drejtori për gjithë që më thot dikush që i një mirë këto punë, po gjithsesi do na duhet ta lëmë komentin për një bisedë tjetër, Roxha. Falenderoj shumë për ardhjen. Faleminderit edhe Sonja Vezotrin për vëmendjen. Kushtuar ishim me Çelo Hoxhën në studio.